Jules Dienders. Jules, een keer in de kranten hier. Ach zo, hè? Op zich is mijn zender morgen in de wereld. Zeg zo roep wie verdorie me. Goed ook op jou, hoor. Alles kan je. Nis, nis. Gjo, vetëm, a të fejesën që keni të ashtë i përshemë, e keni ndalë e ti të tasës? Po, po. Ha? Po, kur? Gush, ka të shkur. Gush. Që e keni të përshime në gush që vini që i përjerë më dhe? Na mëllët nga që i përjerë në gushë. Në gushë të mëllëm shpi, mëllë dherë, nësë më në të njerë shumë filmë. Së më në dalë. Po, kur kom po të asë pëntive, lale, ka qene pa parë, normalisht e bërë në tërpe orë, se s'kishte restorante, ishte të pokume nga ju, ka e njerë shumë. Po, mas ju morë më njerë me restorante në gjithë me zi e gjithëm, gjithëm dhe orkesëm, gjithëm fustonin e nusër s'kishte problemi malë, se unë i shkreti, ma të kostonë, ma këm pjerë, këm pjerë para 10 vjetës, ma të omarë të oba. Se ndrejë me të, se ndrejë. Gjakit është mirë, po patalon të mëhoni qikur... U përna pishman si se pleva kostume me ty pa patalona. Gjaku e punë. Kuse gruja dhe profesorme që delë thotë... Nuk e veshën këtë thotë. Pse me? Po e në veshë i e përë. Po mi me thëmë, la e me mishë përë. I jo thamu da me kanë parë, tha. Po, normalisht e kanë parë, tha. Nuk e këvesh për shpatës. Pasaj, në qiti piti i fuston, thashmën, po këtë thashmën, ti e kje komo me etiketë. Ja dhe këtë në kanë parë, këtë në parë me. Po, e bosha tha prov, tha, ke dhona gjumi, tha, ikona i foto, tha, në zora Facebook, tha, në kanë parë. Që ku e ka shpine i Facebook dhe Instagram i që me a qe shpine, e me a njëmë të rëpë të shpis, që a bonë me zë në grimë, që a bonë me zë në grimë nga legërë. Edhe nëse i bojë konfuz, e kanë konkretë rafti me fustonje, edhe po shkoj që ka nishtë për plaqonë në shkërë. Po s'kete faj se nëna tonë atër fustonje kishin. Një të zi, një të kush, një të barë. I ziu ishë për vdekë, i kush i për dasma, i barë i për një kindi, për një gjomë, nësë kush i për fustonje. Kurse jua, ju e ju nga mëtët më. A të fute për një fustonin, halal e fustonin. Po kur fute me botu aletit, pa edhe këfutë, edhe këfutë, se këto këpucë i kushit kombinu me këtë stonin. Po të dhe i kanë pucë tjerë që të kombinu me këto fatët? Po dhe i kanë pucë tjerë që të kombinu me nazën? Se ne zdime plene? Ja, ne zdime, ja dhe të një dime. Edhe futën pas dhe i kusë nuk uhe duhe lyë 4 orë. Për 2 orë më ka lyë për e qivë gjithë shpirë për e në gjithë. Për 4 orë më patinu i plomë sërë. Ishe një regulojnë, se kur dalin jash, nuk di më shofin, as ka sorate, nuk di më shofin. Po grat, një ke që të thëmë, këtë nuk regulojnë për punat e vetë. Grat regulojnë për një notë grat e tjera, që janë sa. Si të mos kur kini që të asma, lale, i zotit dasmës me të zonjën e dasmës dur me emaru sa ma shpek. Ju jeni që të me dhonë, a mon të bëjmë qef, ma qef kini ju që shkoni se sa të gjithë në dasmë. Kur kisha dasmën time, i nokë para dasmës i dash nënës, e i kena gjitha me kruza, i kena po sala, po orkestra, po fustoni, po kostumi, po për të hare, për të vimo, normalisht i gjithë dherë, 4 vichë, lale. Tha, kërë u hullë qërë i qaj, tha, e, tha, nuk e nga bo atë e listën, tha, si me vu njërësit e për tavolina. Që thudhë me gamonë, tha, për në s'kejnë atasën, si s'kejnë atasën, tha, pa e është gjë e marën si shpet, tha, ku me njullë. Po si, qërë shpet, tha, shumë, shpet, tha, shtashi, më gjithi që të këtu, kush një thisin, kush i di bo apetë, tha, shpet, tu, sa të bëjmë listën. E u glodha, Tezja, qaj, gjithë qa kishin, i sistemu, diri nërë nëndë mjesin, e këna këdhi të bojt listën e dasmës.
klasën e kishim për drek. Në orën 10 fillon njerëzit me ardhmë, gjithë hipi çu, do bëjmë çik, ne ishim çu, më nuk do të bëjmë çik, jo.